Të nderuar shikues, ju përshëndesim drejt për së drejti nga Pallati i Sporteve Çazim Dervishi i Shkodrës, ku po transmetojmë sfidën e voleybollit për femra Vllaznia Tirana. Ballafaqim ky vlefshin për Kupën e Shqipërisë. Raundi i 4. Tirana Bardhë Blu vjen në Shkodër me 3 fitore radhazi dhe nëse fiton edhe sot në Shkodër e mbyll çështjen e kualifikimit në fazën finale, ndërkohë që Vllaznia ka në 3 ndeshje ka 1 fitore, të cilin e ka realizuar me Dinamon një javë më herët, javë e parë në këtë pallat sporti. Kështu që Vllaznisë i duhet patjetër fitoria sot dhe me pas për të pretenduar për kualifikimin bëjmë dije se jemi në setin e dytë të ndeshjes, ndërkohë që seti i parë është mbyllur me fitoren e ekipit Mysafir nga Tirana me shifrat 17-25. Në setin e dytë, Vllaznia nisi mirë, setin e dytë, por Tirana kundra përgjigjet dhe barazon dhe kalon në avantazh, madje ka shtuar diferencën në këtë moment në shifrat e Vllaznia 5 dhe Tirana 13. Shërbimi është për skuadrën e Tiranës, është numri 19 Luljeta Stërmilla. Shërbimi për Tiranën, topi për Vllaznin, kjo aksion i shpejt, Ster Koçi, pastaj Tirana kundra përgjigjet dhe ka shënuar në këmbën e majt të sulmit të saj në 4 këndorën e Vllaznisë, ndrim tek Vllaznia në lojë rikthehet Mariana Ndou, largohet Bashaj. Shpikejt Brikena Bashaj. Vllaznia 5, Tirana 14, shërbimi të shtëri për numrin 19 Stërmilla. Ka mundësi Tirana përsi ta fillojë avantazhin, por ka gabuar ky kombinim në finalizimin e sulmit të saj që nuk del me sukses. Pika 6 për Vllaznin ndaj 14 Tiranës. Rukaj për Vllaznin në shërbim është Elira Rukaj me numër 9. Kalon shërbimin, organizohet Tirana, por Vllaznia e mban Rukaj në lojë. Përsëri Tirana ka mundësi të shënojë dhe e ka realizuar përmes Alisa Trubuk, voleybolistja huaj që luan për skuadrën Bardhë Blu. Pika e 15 për Tiranën ndaj 6 Vllaznisë. Plus 9 Tirana. Shërbimi pikërisht për Alisa Trubuk. Po shfaqet një skuadrë potente, skuadra Mysafire, por këtë radhë ka humbur shërbimin. Trubuk dhe pika 7 për Vllaznin. Tirana është në një formë të mirë sportive, ku në këtë edicion kupe, në 3 javë, sistem ka fituar 3 ndeshje të tilla, radhazi kundrejt 1 të Vllaznisë. Skuadra Kuçi Blu sistem ka fituar javën e kaluar me Dinamon me përmbysje, ku Dinamo fitoi setin e parë dhe pastaj Vllaznia 3 radhazi. Tashmë Tirana është në avantazh me setin e parë që e ka fituar 17-25. Shërbimi për Sigme Kokumaz, tjetër voleybolist e huaj për Bardhë Blu. Dhe ka thyrë bloku dyshi Tiranës, Sara Malaj, ish voleybolist e Vllaznisë, si dhe Naila Lina.
7 Vllaznia 17 Tirana. Trajneri i Vllaznis Dorian Tafa detyrohet të marrë pushim për të orientuar skuadrën e tij dhe për ta bllokuar në mënyrë ritmin e curin e skuadrës Bardhë Blu, e cila nga ana e saj është në udhëheqje të rezultatit, ku tekniku Bardhë Blu Adrian Gorenca duke të kënaqur me curinë e skuadrës së tij. Kujtojmë një herë edhe formacionet e skuadrave. Në protokoll Vllaznia luan me Gjoja Kaçi, Mariana Ndo, Edna Erkoçi, Sarabeci Kozmaj, kapiteni e skuadrës, Elira Rukaj, Samara, Uljan Samara, Brikela Bashaj, Melisa Sinani, Kesi Agjemi dhe Rajsa Ceraj. Laura Balciti dhe Werda Kopliku janë pasuesit e Vllaznisë. Trajneri i ekipit Dorian Tafa. Në krahun tjetër tekniku Adrian Gorenca ka të përbërje në protokollin e skuadrës së tij. Gabon Erkoçi në këtë zhytje pika e 18 për Tiranën. Pra formacioni dhe përbërja e protokollit Bardhë Blu është ky është Dimitra Kole, Nenci Veselaj, Denisa Bushati, Ajla Brimi, Mikaela Koleci, Enkeleta Braho, kapitene e skuadrës, Sigme Kogmaz, Nali Lina, Alisa Trugbuk, Sara Malaj. Pikërisht Sara Malaj që në këto momente shënoi pikën e radhës për ekipin e Tiranës, pikën e 19 ndaj 7 të Vllaznisë, ndërkohë që kemi edhe 4 Bardhë Blu në protokoll. Julieta Stermidha, Dea Veliu, Eni Fagu dhe Denada Hasaj. Takimin po e gjykon një dyshe arbitrësh me gjyqtarin kryesor në kull Roland Mujo, ndërkohë që në fushë është Endri Zenullari. Përfiton Vllaznia në të momente që merr të pikë 8, ka diferencë skuadra Tiranase në kryesim 8-19 plus 11 është Tirana, shërbimi për Edna Erkoçin e Vllaznisë, që shënon drejt për drejt nga shërbimi, një pikë morali mund të themi këto, pse jo dhe një pikë these për Vllaznin nëse do të vijoj me të tjera. Përsëri është Erkoçi në shërbim. Pritet ekzekutimi i saj paktën të jetë korrekt, që të mos humbet, se shpeshherë edhe humben shërbimet, por tashmë Vllaznia nuk e ka luksin të humb shërbime. Ka kaluar me sukses Erkoçi, sulmi për Tiranën. Pastaj Vllaznia dhe Tirana mban në lojë. Përsëri Vllaznia, Ballçiti, Kozmaj e ka fërkuar topin tek bloku Bardhë Blu Ceraj. Pikërisht Rajsa Ceraj, numri 19, i jep Vllaznin pikën e 10. Kapitenja Sara Beci Kozmaj në shërbim. Pikë drejt për drejt nga shërbimi. Bërebësit Bardhë Blu menduan që topi po dilte jashtë vija kufizuese, pa ai u këput pikërisht ngjitur me vijën kufizuese të Tiranës. Pika 11 për Vllaznin ndaj 19 të Tiranës. Përsëri Edna Erkoçi në shërbim për skuadrën Kuqe Blu. Me për Vllaznin Beci ishte nga vija 2 Erkoçi, ka shënuar jo vetëm nga shërbimi Erkoçi, por nga vija 2 rezulton pozitive. Pika 12 ngushtohet në plus 7 diferenca për Tiranën, ndërkohë që ishte plus 11.
Sërishme Edna Erkoçi për Vllaznin në këtë shërbim. Tirana e kalon topin me vështirësi Vllaznia, e mban në lojë, e kalon Ballçiti. Dhe Tirana e shfrytëzon këtë luftin në rrjet përbes Naila Linna. Futbollista huaj që ka shënuar me sukses pikën e 20. Sara Malaj, shkodrania që luan për Tiranën dhe kohë që me herët ka luajtur edhe për Skënderbeun e Korçës. Janë shumë voleybollistë shkodrane që luajnë me skuadrat kryesore të kryeqytetit. Sara Malaj e kalon shërbimin. Kozmaj dhe Vllaznia shënon pikërisht me numrin 10 Samara. Ulland Samara, vërbishte huaj kjo. 13-20. Ndrim tek Vllaznia, largohet Rukaj. Dhe në lojë është Bashaj me sa pam. Është Sinani, me falni. Sulmi për Tiranën, një ngecje inteligente e numrit 13 Naila Linna. Të gjithë pristin pasimin e saj, por Lina e ngeci dhe shënet pikën 21 për skuadrën bardhë dhe blu. Ndaj 13 të Vllaznisë. Vetë Lina është në shërbim. Sara Kozmaj. Sërishmi Tirana këtë radhë me Luleta Stërmilën. Nuk reziston Vllaznia, dhe pse pati disa momente pozitive duke ngushtuar rezultatin, tashmë Tirana është shkëputur, tashmë është plus 9, 22-13, edhe 3 pikë i duhen Tiranës për ta fituar këtë set të dytë, ndërkohë që ka fituar edhe të parin. Kësë i shudni për Tiranën, por ndohë e mban në lojë. Përstri ndohë është ajo që e mban Vllaznin në lojë me 2 topat të shpejt. Kozmaj nga vija 2 të Erkoçi, por pa problem për Tiranën që kërkon pikën e radhës, por nuk e lejon Vllaznia, kërkon ngecjen në Sarabeci Kozmaj, por nuk e arrin qëllimit. Erkoçi e mban në lojë dhe gabon ndohë. Mariana Ndohë ka gjutë në të gabuar, pika 24 për ekipin bardhë dhe blu ndaj 13 të Vllaznisë, dhe 1 pikë duhet Vllaznisë Tiranës për të mbyllur setin e 2 dhe për shkuar në 2-0 me sete. Naila Linna në shërbim për ekipin e Tiranës. Dhe e mbyll Tirana 25-13 dhe 2-0 për Tirana. Skuadrat e ndrojnë fushat e lojës, ka përfunduar seti i dytë, ku Tirana e fiton me lehtësi se sa setin e parë, ndërkohë që setin e parë skuadra bardhë dhe blu e fitoi me shifrat 17-25, i dyti e fitua me shifrat 13-25 dhe Tirana mysafire kryeson 0-2. Ndeshje që përluhet që nga ora 16 në pallatin e sporteve Qazim Dervishi të Shkodrës. Takimi i veshëm për Kupën e Shqipërisë. Raundi 4. Tirana pran fitores 4 radhazi, ndërkohë që Vllaznia pran humjes 3 radhazi, ndërkohë që ka fituar vetëm një ndeshje, atë me Dinamon një javë më herët në këtë pallat të sporti. Tirana është në momente optimale dhe
pretendente dhe për fitimin e këtij trofeu, ndërkohë që po e kalon me sukses e këtë ndeshje, paktën deri tashmë po të presim sepse loja vazhdon dhe përmbysje ka pasur dhe me këto shifra jo pak në volejbollin shqiptar, si për femra ashtu edhe për meshkuj. Gjithatë, për momentin morali duket i dobët për skuadrën e Vllaznisë, në këtë ndeshje po luan me Gjoja Kaçin, Mariana Ndon, Edna Erkoçin, Sara Becin Kozmaj, Elira Rukaj, Ulan Gjoj Samara, Brikena Bashaj, Belisa Sinani, Kesi Agjemi, Rajsa Ceraj, Laura Balciti dhe Uerda Kopliku, me në krye trajnerin Dorian Tafa. Ndërkohë që në krahun tjetër trajneri i bardhë dhe blu Adrian Gorenca ka këtë përbërje, është Dimitra Kole, Nesi Veselaj, Denisa Bushati, Ajla Brimi, Mikaela Koleci, Engeleda Brau, kapitene e skuadrës, Simgje Kognaz, Naila Ulina, Alisa Trubuk, Sara Malaj, Lulieta Stërmidha, Dea Veliu, Eni Fagu dhe Denata Hasaj. I paktashur trajneri i Vllaznisë Dorian Tafa në këtë nisje jo të mirë të setit 3, kur Tirana shënon pikën e avantazhit 0-1. Në fakt Tafa është i paktashur edhe me 2 setet e parë, teksa Vllaznia i ka humbur. Dhe pika 2 për Tiranën, që duket të jetë autoritare në fushën e lojës, nuk le vend për diskutim. Është një paraqitje me vërtet shumë pozitive e skuadrës bardhë dhe blu. Ndërkohë që duhet theksuar se krahas trajnerit të parë të skuadrës së Tiranës, Adrian Gorenca, në stol është dhe janë 2 kolegët e tij, Elma Meta dhe Shkodrani Blerdi Sinani, një ish volejbollist i Vllaznisë, por dhe i skuadrëve të Tiranës, që tashmë duke jetuar në kryeqytet, është pjesë e skuadrës bardhë dhe blu, ndërkohë që dhe djali i tij luan me sukses me kombëtaren e basketbollit për 3. Li kthehemi në fushën e lojës. Vllaznia 0, Tirana 4, luhet seti i 3. Dhe 0-5 për ekipin e Tiranës që vazhdon të kryesojë. Pushimi i kërkuar nga trajneri i Vllaznisë, Dorian Tafa, pa dyshim i pakënaqur, jo vetëm nga seti i 3, por e gjithë ndeshja. Shpreson Tafa që të ketë ndonjë ndryshim në thurinë e takimit, kur Tirana kryeson me sete 0-2 dhe setin e 3 0-5. Sa me herë gjithë ka ndodhur në sportin e volejbollit, mund të jetë edhe përmbysje, por pak e vështirë duket me këtë situatë që Vllaznia po paraqet sot në fushën e lojës, përmbysja duket paksa e vështirë. Shërbimi për Tiranën. Gabon Tirana, i vetmi gabim i saj në setin e 3, përmes shërbimit gabuar të Naila Olina. 1-5 në favor të skuadrës bardhë dhe blu rezultati. Shërbimi për kapitenin e skuadrës e Vllaznisë, Sara Beci Kozmaj. Kozri Kozmaj, pastaj Ndo,
Tirana në sulm dhe ka shënuar me numrin e 15 Alisa Trubuk. Plus 5 Tirana në avantazh. 1-6 rezultati, shërbimi për kapitenin Bardhë Blu Enkeleda Braho. Koçi Kozmaj shënon një majtë efikase e Alisa Trubuk. Pika 7 për skuadrën mysafire ndaj 1 të Vllaznis. Por kujtojmë që ekipi i meshkujve të Vllaznis në këto momente është duke luajtur në Shijak përballë ekipit Vendas. Vllaznis i duhet edhe një humbje minimale për të marrë 1 pikë. Nëse humbet 3-1 apo 3-2, merr 1 pikë dhe duket që kualifikimi është i arritur me 1 pikë të meshkujve, por femrat janë pak a shumë larg objektivit, sepse po humbi në këtë ndeshje që nëse një fitore e sotme ndaj Tiranës do të ishte realitet, atëherë do të kishte optimizëm në kampin e Bardhë Blu për të kërkuar kualifikimin në fazën finale të Kupës së Shqipërisë. 9-1 kryeson Tirana. Shërbimi për kapitenin Enkeleda Braho. Gabon numri 10 i Vllaznis, Julian Samara nuk po jep pritshmërinë e duhur. Të ndonë të pritej ardha një vërbuisi të tillë të huaj. Dhe në fundi vjen edhe kjo pikë e dytë e realizuar nga Melisa Sinani. 2 Vllaznia, 10 Tirana. Seti 3 të ndeshjes, gjendja e seteve 0-2 për Tiranën. Filmi për Vllaznin, për Tiranën që e kuruzon me sukses. E thëdhon avantazhin Tirana edhe më tepër. 2-11 rezultatin e favor të Tiranës. Shërbimi për kapitenin për Stërmidhen. Koçi ka lënë shërbimin. Ka lënë topin në gjysmëfushin e Tiranës. Samara, gabimi 2 Rallazi. 2-12, 10 pikë plus ekipi Bardhë Blu që po dominon. Takimi i cili të nderuar shikues po përcjellet drejt për së drejti nga portali Veriu Sport në pallatin e sportit Çazim Dervishi të Shkodrës. Në komentin e Gaspar Markut duke shpresuar se po përcjellim interesin e dashamitëve të volejbollit shkodran dhe me gjërë, jo vetëm në Shkodër, në Shqipëri, por dhe jashtë saj. Teksa konstatojmë që po ndiqemi edhe larg Shqipërisë, në Irlandë, atje ku si zakonisht Bardhë Maçi, një ish gjyqtar i njohur i futbollit i kolegjiumit të Shkodrës. Edhe pse jeton larg në Irlandë, është një ndjekës sistematikisht i të gjitha sporteve të Vllaznis dhe në një farë mënyrë është kritik për atë që po shikon në fushën e lojës, sidomos për shtatarësi që Tirana dominon, jo vetëm në lojë me pikë, po edhe si ka shtatarësi më të admirueshme, që sipas Maçit dhe në fakt edhe është e vërtetë, jep edhe avantazhin më tepër në realizimin e pikëve. Shërbimi për Vllaznin me numrin 12 Melisa Sinani, rezultati 4 Vllaznia 13 Tirana.
por finalizon mjaft të bukur atje Simge Kogmaz plus 10 Tirana 4-14 në favor të ekipit Bardh dhe Blu. Shërbimi për Alisa Trubuk. Ballçiti ka topin e parë, pastaj Ndo e shpërdoron këtë aksion në një rëndrim tek Vazhdia në lojë Bashaj, largohet e Ndo. Është Brikena Bashaj që zëvendëson Mariana Ndon. Shërbimi për Tiranën. Trubuk. Kozmaj për Koçin. Gabon Tirana në këto momente. 5 Vazhdia, 15 Tirana plus 10. Skuadra Bardh dhe Blu në këtë set të tretë, por plus 2 dhe me sete që kryesor 0-2. Dhe Saramalaj Shkodrania që luan kundër skuadrës së saj ku është rritur dhe formuar, por tashme ka të veshur uniformën e Tiranës, shënon pikën e 16. Dua trukasin tifozët Shkodran Saramalin, por sigurisht edhe familjarët e saj që janë të pranishëm në pallatin e sporteve që Azim Dervishi duke ndjekur këtë ndeshje. 6 Vllaznia, 16 Tirana, gjendja e seteve 0-2 për Tirana. Ednar Koçi në shërbim për skuadrën Kuqe Blu të Vllaznisë. Ka lënë shërbimin, por sulmi i Tiranës është i papërmbajtshëm, duke pasur përsërisi protagoniste Saramalajn, që shkon direkt nga pika shënuar tek shërbimi. Në rrim tek Tirana në lojë është numri 9 Mikaela Koleci dhe largohet numri 13 Naila Ulina. Saramalajn në shërbim për Tiranën. Koçi, Kozmaj, Seraj dhe pik për Vllaznin pas i prekët e rjetës nga ekipi Bardh dhe Blu, por sigurisht Rajsa Qeraj ishte protagoniste. Largohet Ballçiti. Laura Ballçiti zëvendësohet nga kolega saj. Vllaznia mirë në blok në të momente, por nuk është e tillë në momentin pasardhës, se duket se Satalsia ishte kësaj pak më herët dhe Nikoin Bardhmaçi bën diferencën tek Tirana. Është një blok pa rezultat tek Vllaznia, pika 18 për Tiranën dhe 7 të Vllaznisë, plus 11 skuadra Bardh dhe Blu. Koçi tenton nga vija 2. Bukur ishte Kopliku që ka bie top mjaft bukur. Kuerta Kopliku, por nuk u korrozua me sukses nga kolegët e saj. Pika 19 për Tiranën dhe 7 të Vllaznisë. Luhet seti i tretë. Gjendja e seteve 0-2 për Tiranën. Dhe mbes fundi ka shënuar Samara. Lëvizja huaj, edhe pse duhet thënë që më herët ka shpërdoruar disa aksione. Sarabeci Kozmaj nga bashorti, kur kemi parasysh se bashorti i saj
është një arbitrat, një ish futbollistit, një nga arbitrat e spikatur në vitet e Shkodrës. Është Noris Kozmaj, të kishtë një shift sportiv, Sara Beci dhe Noris Kozmaj, njëra nga volejbolli, tjetri nga futbolli, se tashmë kanë lidhur jetën e tyre bashkëshortore. Sara Beci Kozmaj, numri 7, kapitenja Vazhnis në shërbim për ekipin Kuqe Blu. 9 Vazhnia, 19 Tirana. Shtri topi për Vazhnin, Samara. Nuk arrin të shënoj, sulmi për Tiranën, që finalizon Alisa Trubuk. 20 shifra që ka për momentin në zotrim skuadra Tiranës dhe 9 të Vazhnis. Shërbimi për Tiranën dhe drejt për drejt ka shënuar një hutim të skuadra Kuqe Blu, ishte kapitenja Enkeleta Brau që shënon drejt për drejt nga shërbimi. Elira Rukaj aktivizohet në fush dhe largohet Samara. Duket për atë gabim që hezitoj në kapin e tërpit parë që vërëzua me pik, e ndërshkoj trajneri Dorian Tafa, që në të momente aktivizon në fush edhe Casey Adjemin. Numri 15, Casey Adjemi, zëvendëson Sara Beci Kozmajn. Adjemi kompliku Rukaj. Janë në lojë së bashku me Bashajn, Sinanin dhe Cerajn. Tjetër pikë Vazhnis. është vonë për të reaguar, por gjithsesi nëse loja mund të marrë atil, mund të marrë një rrjedhë pozitive, entuziaste për Vazhnin dhe mund të ketë pretendime, por Tirana të duhen edhe 4 pikë, ndërkohë që Vazhnia është me kotën e 11 pikëve. Tirana shkon me këtë gabim nga shërbimi të Vazhnis në kvotën e 22 pikëve, shumë pranë fitores së kretë në ndeshjes. 11 Vazhnia, 22 Tirana, shërbimi për numrin 7 Ajla Brimi të Tiranës. Adjemi, top për Bashajn. Sulmi për Tiranën. Adjemi kombinon me Rukaj nga vija 2 dhe nuk ka kombinacion, është dorëzuar Vazhnia. Është dorëzuar Vazhnia, duket tërësisht e dorëzuar. 11 me 23 në favor të skuadrës Bardhë Blu, ku edhe 2 pikë duhen që të fitojë setin e tretë dhe të gjithë ndeshjen 0-3 dhe të regjistojë fitoren e 4 radhazi në Kupën e Shqipërisë, ndërkohë që Vazhnia pëson humbin e 3 radhazi, 24 Tirana, 11 Vazhnia në rrim, largohet Sara Malaj. Shkodrania Sara Malaj, në lojë është Denisa Bushati. Tirana për pikën e fundit, në shërbim është Ajla Brimi, që nëse kurorëzohet me sukses ky aksion, Tirana fiton setin dhe ndeshjen 0-3. Popliku e ka kaluar topin. Tirana për pikën e fundit, nuk e lejon për momentin Vazhnia. E kalon Adjemi. Përshtri kompliku mjaft mirë Tirana, përshtri kompliku mjaft mirë Casey Adjemi, por ka gabuar. Ka si dhe 25 me 11 fiton Tirana setin e 3 dhe të gjithë ndeshjen me shifra me rezultatin 0-3. Të nderuar shikuese, nga unë Gasper Marku në rolin e komentatorit, ju përshëndes dhe ju falenderoj për vëmendjen që treguat në ndjekjen e kësaj ndeshje, të transmetuar drejt përse drejti nga Pallati i Sporteve Qazim Dervishi i Shkodrës, ku Tirana mundi Vazhnin me rezultatin 0-3. Fitoria 4 radhazi për Tiranën
që tashmë kualifikohet me këtë fitore në kupën në fazën finale të kupës së Shqipërisë, ndërkohë që Vaznia besojnë humbin e tretë dhe tashmë ka shumë të vështirë pothuajse të mbyllur mundësinë e kualifikimit. Miru pafshim në ndeshjet e tjera që do të transmetojmë nga qyteti i Shkodrës.